Mirëmbrëma miq të News 24, mirë se vini në Sport News si çdo të diel për të analizuar dhe diskutuar më të rejat e fundit nga futbolli shqiptar. Ditën e sotme ka filluar dhe faza e treta Bisnet Superiore, ku janë luajtur dy sfidat e para mes Kuksit dhe Tiranës, ku ka patur surpriza Kuksi ka fituar dhe ka mposhtur Bardhe Blut, ndërkohë është luajtur dhe Bylis Kastrioti, i cili fitimtar nga kjo sfidë ka dalur skuadra e Bylis. Gjithashtu ditën e nesërme do të luhen dhe tre sfidat e mbetura. Do të diskutojmë sonte për merkaton, por pa diskutim dhe për një event të mbajtur nga Federata Shqiptare e futbolit për më të mirët e vitit. Kam kënaqësinë që sonte të kem në studio një trajner si Dritan Mehmeti. Mirëmbrëma, faleminderit që pranove ftesën. Mirëmbrëma. Gjithashtu sonte kemi të studio të ftuar dhe një koleg të shtëpisë Montemi, gazetarin e Sport News, Eduardin Lica. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Gjithashtu pas pak në lidhje Skype do të kemi dhe presidentin e nderit të skuadrës së Kuksit Safet Gjici. Fillimisht do të njohim rezultatet që ka sjell java e 19-a Bisnet Superiore, Kuksi Tirana 2-0, Bylis Kastrioti 1-0. Ndërkohë të hënën do të luhet tre ndeshjet e tjera, Laçi Teuta në orën 13, Erzeni Vllaznia në orën 19 dhe Partizani Egnatia në po të njëjtën orë në 19. Do të shohim tani dhe se si ka ndryshuar klasifikimi. Vazhdon Tirana kryesuese me 34 pikë, në vend të dytë Partizani 30 pikë, Matei Vllaznia me 28 pik, Egnatia 26, Erzeni 26, Laçi 23 pik, Bylis 23 në vend të 7, në vend të 3-8 tashmë është Kuksi me 22 pik, Matei në vend të 9 Teuta me 21 pik dhe në fund fare qëndron Kastrioti me 19 pik. Për para se të nisim diskutimin në studio, do të ndjekim një kronik për të dyja ndeshjet e zhvilluara ditën e sotme dhe do të rikthehemi më njëherë në studio. Përfundon edhe magjia e Tiranës. Pas 4 fitoreve radhazi, një në kupë dhe 3 në kampionat, kampionët umposhtën e Kukës duke u dhënë mundësi rivaleve të afrohen. Kuksi fitoi 2-0 në shtëpi ndaj Bardhebluve, suksesi i dytë rresht duke lënë kështu fundin e renditjes, madje ngjitën në vendin e 8. Skuadra verilindore, më këmbgulëse në lojën e saj, realizoi nga një gol për secilën pjesë, duke e ruajtur jetën të paprekur. Në minutën e 35, në zhvillimit e një goditje kanë këndi, Opong shtyn topin me kokë drejt rjetës, i shërbyer nga Mbarak. Pjesa e parë u mbyll me epërsinë e vendasve, që e gjetën edhe golin e sigurisë në të dytën me anë të Bytyçit, që realizoi po me kokë në minutën e 58. Kaq mjaftoi që Kuksi të merrte një fitore të pasër 2-0 që ngre moralin për të synuar zonën evropiane. Ndërkohë, përplasja e mbijetesës mes Bylisit dhe Kastriotit e zhvilluar në Adush Murça të Ballçit u mbyll me fitoren minimale të vendasve fal golit të shënuar nga Doi në minutën e 75. Një sfidë me jo pak tension në Ballç, çka reflektohet edhe nga kartoni kuq i marrë nga trajneri Bylisit, Shensoj. Kastrioti me këtë disfat mbetet në vendin e fundit me 19 pikë, ndërsa 3 pikët e fituara e ngjisin Bylisin në vendin e 7 me 23 pikë. Mirë, jemi rikthyer në studio, do të shkojmë tani të lidhemi në lidhje Skype me presidentin e nderit të Kuksit, zotin Safet Gjici. President, mirëmbrëma, faleminderit që pranuat të ishit pjesë e Sport News dhe urime për fitoren. Mirëmbrëma, faleminderit ju. President, që kur keni marrë drejtimin e skuadrës së Kuksit, është hera e parë që ekipi ndodhet në pozita të tilla, pra Kuksi po lufton për mbijetesë, si ka mundësi diçka e tillë? Në fakt nuk e princip të gjendje që është Kuksi, por bërje me mërkatës verës e gabuar nga stafi teknik dhe drejtori sportiv, u duk qartë që realisht Kuksi nuk pati rezultate për dy fazët e parë, dhe prandaj dash që stafi ri teknik, por edhe drejtuesit e klubit, të ndërhyjnë dhe të bëjnë mërkatë tjetër të anë të timit, dhe besoj që tashmë Kuksi është rrugën e durë. Por nuk pse kemi fituar me Tiranën, do të thotë që ne kemi kaluar drejt atyre objektivave që kemi pasur për të herës. Ne tani jemi në një renditje shumë vështirë dhe besoj që do të jemi me kom tokë për të marrë ndeshjet e radhës një nga një. Dhe tani është në dorën e stafit teknik të riu që Allaçi me rezultatet e fundit po ecë mirë. Edhe ekipi sikur ka bërë lojët mirë, por ka patuar edhe qoftë me Egnatin, qoftë edhe me Tiranë, dhe më të në Egnatin nga një zero për Egnatin, rezultati ishte i këthyrë pjesë në 2-1 për ne. Kështu që më besoj që shofë një Kuks tjetër, pa tjetër që duhet jemi me këto në to, nuk duhet që fitu një Tiranë dhe
arritin diçka. Natyrisht që kjo fitore na gëzon, sepse futbolli i Tiranës meritet të duash dhe në vend të parë me 34 pikë. E u besoj që Kupsi tashmë ka një vështirë, patjetër, por me blerjet e mërkatës dimrit them që Kupsi do ecë. Megjithatë, president, u duk se me stadiumin e ri të ndërtuar, Kuksi mund të ishte një nga skuadrat favorite për të fituar titullin kampion këtë sezon. A jeni dorëzuar të paktën për të patur një objektiv më të lartë se mbijetesa, mund të themi? Asnjë nuk duhet të dorëzohemi, sepse ne në fakt, siç e përmend edhe herë, dëm të madh ka shkaktuar sidomos mërkatë e dobët e verës, klubi ka shpenzuar shumë fakt për të bërë një mërkatë shumë fuqishme në verë. Natyrisht na erën lojtarë me emra të lejë, por nuk kanë asgjë në fushën e blerë. Përgjithësit kanë qenë të stafi teknik që ka zgjedhur lojtarë të tillë, por edhe drejtori sportiv. Ndërryrë tashmë unë i shikoj që edhe këto blerët e fundit në mërkatë një anëri, dukën që kur janë lojtarë që përshtatën, edhe pse javët e pare janë, dhe të lojtarë që kanë shënuar, sa po kanë arë ka shënuar, japin shenja që janë lojtarë të mirë, përgjithë si do të shohim se kampionati është shumë i vështirë, shumë konkurues dhe do të shohim ndeshje mbas ndeshje. Duat që të them lojtarëve që realisht i përgëzoj për këtë dy fitore të fundit, por nuk duhet asnjëherë që të kënaqim me kasa kemi arritur sepse jemi në fund tabelës, kështu që unë besoj që stafi teknik e din të gjë dhe edhe lojtarët e din vetë se duhet patjetër të dalim nga kjo situatë ku jemi sepse Kuksi kurrë në herë s'ka qenë në situatë që është sot. Megjithatë, po, s'ka problem, vazhdo. Kështu që ju them edhe stafi teknik dhe lojtarëve që i morëm ndeshjet një nga një, mos të harprojmë, mos të gëzohemi shumë sepse në fund vetëm detyrën kanë bërë dhe duhet të luajmë fort edhe me na pret një sfidë shumë e fuqishme në fakt. Sfida e radhës me Vllazdin, para Vllazdin kemi edhe Kupën, që nuk duhet në ndërsuar kurrësi. Kështu që unë besoj që do të ecim në dy rrugët edhe për kampionat dhe edhe për kupë, nuk dorëzohemi, por thash jemi në pozitat që jemi, duhet të mendojmë të grumbullojmë pikët. Pra, parë pasaj që shkopim objektiva sipas ndeshjeve fituar nga ana jonë dhe pasaj të bëjmë bilanc. Një shenjë shumë e hidhur në fakt me Shijaukun, duhet ta kishim fituar si, edhe pse fati nuk ishte me ne, por gjithsesi Shijauku është një ekip i fortë dhe ju ishte vlerësuar më shumë se sa patjetër që pati një lojë të mirë nga ana kurse, mos pjesë e parë me Shijaukun, por nuk arritëm të gjejmë golin dhe të humbim një penalti që në fakt do na jepte shumë shanse për ta fituar ndeshjen. Unë jam penaltist, pastaj i kryej probleme tjera në fushë me ekipin tonë. Megjithatë, president, duket sikur të gjithë janë larguar pak nga Kuksi, pak ju, shumë tifozët, pse vjen kjo? Apo ndoshta nga ato rezultatet e dobta që ka marrë skuadra këtë sezon? Në fakt, unë kam shprehur që në kohën kur kam thënë që jam president deri, sepse edhe unë kam një detyrë tjetër, klubi ka ato detyrat e veta, unë tani e ndjek Kuksin, asa ka mundësi ta ndjek, pa tjetër që nuk heq dorë dhe nuk besoj që Kuksi ka një ekip që të bi nga kategoria, kjo besoj që do të ndodhë, por edhe ndodhë nëse si apëjmë i smetin gjitha ndeshjeve më rralë. Pra ndaj them që klubi shpenzoj shumë në mërkatë në verës, nuk u bua dhe edhe faza përgatitore, vetëse klubi shpenzoj jashtë masë në takë për të bua në përshirë, përsi nuk u bua se vidje si të bua dhe të kemi në ashtu që që këshin vajtër në pasë për elektore dhe kjo është përgjësi e drejtë për drejtë e stafë teknikë dhe e gjithë drejtë të klubit. Unë mendoj që një ekip futbolit duhet të i qëndrosh në kohë gjithë punëve që ka klubi dhe ekipi, pa tjetër që nuk ka mundësin të jemi një të vazhdueshme atje, gjithësësi edhe me ndërhyrje tani që kanë bërë edhe drejtori sportiv, por edhe stafi teknik, unë besoj që me sa duken lojtarë, është shpejt për folur, por me sa i shohë, janë lojtarë që na përshtaten dhe sistemin e lojës tonë dhe besoj që do ecë.
President, Hallaci do t'je trajneri Kuksit deri në fund, ka qenë gjithnjë aty për të zgjidhur, mund të themi, në thonjë za hallet e Kuksit, sa herë Kuksi ka patur nevoj, apo po mendoni për një trajner të ri? Jo, Hallaci po ecën mirë, nuk kemi arsye që të mendoj për trajner të ri. Uroj që të ecë kështu, domethënë, siç ka vartuar, sidomos me këto dy ndeshjet e fundit që ishin ndeshje shumë të vështira, në fakt, për Izraelit, por pikët ishin shumë të rëndësishme për ne. Besoj po ecë kështu patjetër që Hallaci ka qenë trajneri i Ujsenishit, pra Hallaci është pjesë e Kuksit prej vitesh, tashmë edhe si lojtar, por edhe si trajner. Kështu që unë besoj që e njeh mirë Kuksin, bashkëpunim edhe me drejtorin sportiv në imagjinë aty, unë besoj që do japën më të mirë. Natyrisht që unë kam kërkuar që klubi, nëse është mundësia të shtojë edhe një zëdhënës trajner, por edhe që bëhet trajner portierave, edhe klubi po merret me këtë gjë, edhe të bëhet një, edhe Shameti është aty, që zëdhënës trajner, natyrisht një më njëri tjetër. Dhe unë besoj që po esim kështu, si këto ndeshjet e fundit, edhe ekipi është do dalë nga jo presioni pikëve, sepse nga jere udhërt presion nga pikët, dhe pa tjetër që duhet që nuk të zonë asni nga ne, po afetar të është jo, që të eci për parë. Që unë besoj që është rrugë në duhur, por ne sa po kemi bërë një farkëtese, por akoma nuk mi arrigat gjë, sepse jemi në pozita shumë vështira pikëve. President, në këto kushte është kupa prioritet i Kuksit, ndoshta për të marrë një titull të paktën këtë sezon? Patjetër që është kupa, dhe ne do ja bëjmë zgjedhjen thash dy krahë, dhe nga kampionati dhe nga kupa, por që të realizojmë këto objektiva, duhet të bëjmë zgjedhjen, në kuptimin që lojtarët në radhë parë që janë aktorë kryesorë, që e kanë detyrimin që fitojnë ndeshjet e radhës, po patjetër që edhe për kupë, kemi mbetur për kupë dhe duhet ta kalojmë edhe kupën, sepse nuk duhet në vlerësuar as kundërshtar. Edhe patjetër do ishte një gjë shumë e mirë, nëse Kuksi në fund do arrit të marrë kupën dhe të jetë edhe shumë mirë nga kampionati më i fundit. Edhe pse objektivi i fillit kampion që u futën fillim është pak i vështirë, sepse po jo e pamundur, por janë shumë diferenca madhe fillit, kështu që ne do të synojmë në rratë partë në edhe në grumëllën pijet nga kampionatë dhe pas taj të pojmë njësë nga dhe kukës. Pas taj që i pojmë se shfarë do ndodhë me kalim e kohë. Edhe një pyetje të fundit, duke qënë se e përmëndët dhe ju pak që kukës ndoshta është pak largë me pikë për të synuar titullin kampion, ju kush me ndoni se do të shpalet fituesi i titullit në fund të sezonit? Unë do kisha dëshirë që të shpalet kukësi, por thashë zdo thosha gabim, se klubi me Sadion ka shkënzua shumë për mërgatën e verës dhe ishte një fajë që në fakt në dutja falja asë kërkut nga ta që bënë mërgatën e verës. Pra nda janë dëshkuar shumë nga ta dhe janë lërgun nga klubi Kuksit, por dhe që është dëshirë Kuksit, për Kuksit e shikoj në ratë, por ne jemi në këmë tokë, nuk duhet të aprojmë tani në objektiva, duhet të vledhin pike shumë shumë nga kampionatit, dhe të sigurojmë rratë parë kampionatën, pas taj naturisht falem me njënë kupën, sepse edhe kupa në qënë në rohë, por në rratë parë duhet patjetën që të fitën ndeshë dhe rrasë kampionatën. Pas taj edhe kupës patjetën që të falem në turë dhe kupës edhe të jemi në patën në kaqë dhe pas taj të qikrojmë si të shkoj kampionatën dhe kupën. President, unë ju falenderoj që ishit në Sport News dhe sukseset të mëtejsh me skuadrën. Faleminderit dhe ju në atë mirë. Faleminderit. Mirë, ne do të vijojmë me bisedën në studio, do të ndalimi dhe pak të Tirana. Me Mehmeti, gjithë prisnim që Tirana të shkëputej, të bënte diferencën e madhe nga rivalët, por bën vetvrasje në momentin më të mirë. Prisje këto blof të bardhë dhe bluve? Mendoj, edhe si që interpretoj lojën, Tirana mendoja që ishte surpriz. Mendoj, duke pas parasysh edhe formën që ka treguar Tirana në ndeshjet e fundit, por edhe me kristalizimin e formacionit, Tirana kishte një ritëm shumë të mirë, bërë ndeshje shumë të mirë me Herzenin e Shiakut,
dhe mendoja që do ishte edhe pranueshme edhe një barazim, por jo të, të arrinte të humbiste 2-0, megjithatë me goditje standarde, edhe pse dominoi ndeshjen, e pash komplet ndeshjen dhe mendoj që 35% e ndeshjeve pra fito. Allaçi u shpreh që e pritëm Tiranën vetë të vinë. Ndoshta është edhe është vërtet edhe është edhe strategjia që mund të ketë përdorur Hallaçi, por edhe përgëzoi për rezultatet e fundit, sepse meriton dhe jam pro trajnerave të ri, sepse është një djalë që punon edhe meriton që drejtoj edhe Kuksin. Dhe mendoj që Tirana ka bërë një hap falë, se kishte një mundësi mjaftart që të shkonte goxha të shtonte diferencën. Edi, nga ana tjetër, si të duket niveli këtë vit, si të duket Tirana? Fakti që nuk kemi të shkëputur një skuadër që do të jetë kampionët në fuqitë si Tirana, do thotë që ka rivalitet. Dhe po të shohësh, do të thënë, nuk kemi si dikur skuadrat që krijoi një ecuri fitore, 5 apo 6 fitore radhazi, kanë shkuar maksimumi 3 dhe janë dalur gjatë gjithë këtij sezoni dhe kjo do të thotë që ka rivalitet. Edhe diferenca nga vendi i parë deri te i fundit, po të shohim në renditje janë shumë të ngjeshura. Do të thotë që po të ishte ky rezultat disa 2-3 sezone më përpara, ne nuk do ta quanim surprizë nëse Kuksi mundte Tiranën në shpinën e vet. Por gjërat kanë ndryshuar dhe shoh një balancim të skuadrave edhe do të jetë vështirë deri në fund, edhe Tirana dhe skuadrat e tjera që pretendojnë do ta kenë shumë vështirë, sepse janë shumë skuadrat e tjera në lojë për mbijetesë apo që duan Evropën. Nga ana tjetër, Mehmeti, aq shumë trofe sa fitoi Tirana në mbrëmje nga Laçi, mbajtën te Federata Shqiptare e Futbollit për më të mirët e vitit, duhet të kenë festuar shumë këtë fundjavë. Fitoi trajneri Shehi si trajneri i vitit, Xhixha fitoi topin e art, do i zbulosh ti pak preferencat e tua si të duken çmimet? Unë mendoj që të gjithë të përzgjedhurit mendoj se ishin potencial që të meritonin atë që morën, sepse mendoj që kanë dhënë goxha edhe për sa i përket jo vetëm formacionit më të mirë të vitit, por edhe trajnerit më të mirë të vitit, por edhe për gjithë trofet që arritën t'i marrin, mendoj që i meritonin të gjithë, nuk kisha ndonjë preferencë, ndonjë gjë të vogël, por mendoj që të gjithë kanë bërë diferencën që kanë arritur deri aty dhe është për t'u përgëzuar edhe mënyra se si u organizua ky eveniment, sepse të motivon dhe t'jep goxha impuls për brezat e rinj kur e shikojnë që të arrin të shikojnë edhe idhujt e tyre. E meritonte Xhixha topin e art? Unë mendoj që e meritonte sepse Xhixha ka bërë një kampionat shumë të mirë, doli kampion me Tiranën, ka 10 gola për 18 javë, mendoj që e ka merituar sepse është një djalë që ka punuar fort, ka ardhur me merit deri këtu ku është, kur asnjë nuk e ka menduar kur ai ishte tek Laçi dhe ka arritur dhe bën diferencën sot. Edi, pse është kaq e vështirë që sot të bësh 4 fitore radhazi, jo më pas 8 fitosh 2-3 herë radhazi kampionatin? Çfarë nuk shkon me skuadrat tona? Jo, nuk shkon me skuadrat, është rritur rivaliteti, domethënë edhe skuadrat të ashtu quajtura të vogla, për shembull, kemi Ignatin, Erzenin, që tashmë nuk mund t'i quajmë më surpriza. Kuksi po ashtu ka krijuar traditën e vet, pra është një grup skuadrash që luftojnë për çdo pikë në çdo fushë dhe kjo ka krijuar atë si thuash balancat midis skuadrave, pak më shumë, pak më mirë është Tirana me Partizanin, por gjithsesi edhe ata bëjnë hapa falc. Kjo nuk do të thotë se skuadrat nuk janë forcuar, Tirana apo Partizani, madje Tirana shiti dhe pra bleu, por skuadrat e tjera nuk është se kanë ndenjur duar kryq. Dhe në këtë fakt, në këtë sens, rivaliteti do vazhdoj deri në fund sezonit dhe do të kemi ndoshta edhe surprizat e tjera. E kanë thënë dhe trajneri më përpara në këtë studio, e thotë edhe shpesh edhe trajneri Josa, se i referohem, kur thotë që të gjithë luftojnë për pikë, kështu që nuk shoh kur ka ndonjë ndalesë, thotë, nuk shoh surprizë, qoftë nga skuadrat e Kreu, thotë, ose qoftë edhe nga skuadrat e tjera. Mehmeti, le të flasim pak taktikisht, ku e humbi skuadra e Tiranës ndeshjen, sepse trajneri Shehi ndjes u shpreh se e humbën sfidën vetëm nga dy goditje këndi. Atëherë doja të shtoja diçka tek pyetja, përse skuadrat
tona nuk arrin dot të bëjnë diferencën të fitojnë 3-4 kampionate rjesht apo të bëjnë diferencën. E ka bërë sepse ka qenë një mentalitet ndryshe, sepse ato nuk ndryshonin skuadër vit pas vit apo lojtarët. Ata mbanin njëtin staf, por edhe lojtarët që ata bënin poshtin vertikal skuadrës, kishin personalitetet në fush dhe çka kishin nevojë për të plotësuar elementët për të plotësuar skuadrën, ata bënin një mercato shumë të mirë, edhe arrinin që të edhe largonin pak, por merrnin dhe lojtarë cilësor që mendonin për të ardhmen. Dhe ky është ndish. Po kjo është edhe faktori kyç, sepse që të zbulosh talente duhet të kesh një skuadër mjaft fort, të bëj diferencën duhet të kesh një lojtar me mjaft eksperiencë në pozicione kyçe në skuadër që të ndihmosh edhe talentet që të shprehen sa më mirë talentin e tyre dhe ky është ndryshimet e shpeshta si në stafe, por edhe në mercato të skuadrave tona, arrin që të dalim në këtë konkluzion që kemi këtë kampionat që shohim sot që ka shumë pak diferenca, që mendoj që nga vendi 9 që është Teuta, është kandidate për dalë në Europë, sepse pothuajse janë 7 pikë, me 2 fitore të ngjitesh lart, dhe mendoj kjo është pra ajo që i ndodh kampionatit shqiptar që nuk kemi një strategji më afatgjat për sa i përket menaxhimit skuadre, ndoshta kjo vjen edhe për faktorin ekonomik, sepse edhe skuadrat po thuaj se në futbolin modern tani duhet patjetër edhe të kesh një balans shumë mirë ekonomike që të arrish dhe të bësh diferencën siç arriti ta bëj Skënderbeu për shumë vite. Tani, a ka ndryshuar afrimet dhe largimet e anarit balansat e skuadra e Tiranës? Sa është e vështirë për një trajner që të ndërtoj ekipin në këto kushte me kaq shumë lëvizje, sepse janë larguar dhe afruar lojtarë të ndryshëm? Dhe të shumët. Atëherë, në këtë pozicion, sepse unë mbroj institucionin që përfaqësoi këtu pra trajnerit, është shumë e vështirë, është një pyetje shumë e drejtë dhe mendoj që në vështirësi janë gjithmonë trajnerët dhe stafet, sepse që të largohet në mes kampionatit një element si Xhixha apo Skuka, është shumë e vështirë për një trajner që t'i injektoj taktikën me një lojtar, pavarësisht se mund t'jetë me cilësi shumë të mira lojtari që vjen, por duhet patjetër që kohën e vet lojtarit përshtatet me grupin, me filozofinë e trajnerit dhe kur vjen momenti pastaj kemi humbje kohe dhe nuk kristalizohet manovra e mënyra e interpretimit lojës dhe pastaj kemi atë humbjen e cilësisë dhe nuk kemi atë diferencën që mund të bëjë një skuadër, pavarësisht se edhe Tirana, Partizani apo skuadrat e Kreut bëjnë shpesh këtë mercato, por çdo mercato që bëhet ndalje apo në hyrje, do kohën e vet edhe të plotësimit atij lojtari që ikën, por dhe lojtari që vjen, sepse është shumë e vështirë përshtatja dhe të arritë të bëjë diferencën, ne e theksuam dhe më përpara që një skuadër të bëjë diferencën, mendoj nëse Tirana nuk do kishte larguar 5 lojtarë që largojnë verë, duke filluar që nga Seferi, Hoxhallari, Totre, Tirana sot mendoj do të ishte me këtë kampionat që shkojmë do ishte shumë më lart me pikë dhe me diferencë shumë të madhe dhe kjo tregon që Tirana ka këto problemet që nuk ka të vazhdimsinë rezultatit, jo vetëm Tirana, por Partizani, Vllaznia dhe skuadrat e tjera. Edi janë afruar gjithashtu te Tirana lojtar klasi si Lushkja dhe Abazaj. Megjithatë trajneri Shehi nuk pranon dhe nuk preferon të flas për super lojtar. Ju çfarë note do t'i vendosni të mercatos të Tiranës aktualisht? Duke parë që ata janë marrë me parametra zero dhe janë shitur në shumë të mëdha, do thoya që meriton një notë 8 ose 8.5, domethënë sepse ka përfituar klubi. Pra, nëse e shohim në strategjinë e klubit, nëse e shohim në cilësinë e lojtarëve, ato që tha edhe tani, duhet t'u japim kohë lojtarëve të shprehen, sepse ti nuk mund të marrësh maksimumin në bazat apo Lushkjes me dy ndeshje të zhvilluara. Pra, duhen kohën e vet përshtatëm. Ndoshta kjo ishte rasti Seferit që u desh 6 muaj që të hynte në shina, po themi. Rasti Seferit është edhe pak më ndryshe sepse vinte edhe nga një dëmtim, u dëmtuar prapë, kishte edhe problemet e vet. Por edhe këta lojtar, edhe pse janë mirë fizikisht, duhen kohën e vet, duhen 3-4 ndeshje ndoshta ose më tepër që të shkrihen me grupin, sepse nuk është aq e lehtë, domethënë të marrësh, të heqësh goladorin më të mirë të superiorës dhe të marrësh ta bazën, pavarësisht cilësive të bazës, nuk i diskutojmë. Por sa të vijë në rolin e vet, sa të vijë të përshtatet me grupin, do duhet pak kohë.
Unë doja të bëja një pyetje tani. Po. Tani, nëse ne shojmë këto ngjeshje skuadrë, a i bën mirë kampionatet apo jo? Për sa i përket rivalitetit, mendoj që është një kampionat shumë i bukur, sepse ka pothuajse një garë nga e para deri tek e fundit dhe është shumë atraktiv si kampionat. Por nga jashtë duket shumë i bukur. Unë e shoh me qetësi dhe mendoj që është shumë i bukur sepse çdo pikë e marr është vlerë e shtuar për një skuadër, ndryshojnë shpesh pozicione skuadra si në fillim por edhe në fund tabelës. Mendoj që është shumë i bukur, por për sa i përket cilësisë besoj se ka rënë pak sepse larguan shpesh shumë lojtarë si në merkaton e verës, por edhe me merkaton e janarit, pra kur larguen vlerat tila të kampionatit, normal që i tek cilësia, unë shof në aspektin profesional. A është më mirë ndoshta që kjo merkato janarit të zhduket fare, edhe të bëhet një ekip që në verë dhe të mbahet për gjithë sezonin, apo ndoshta ndimon? Unë mendoj që është e drejt ajo që thoni ju, besoj se merkato janarit më shumë prish punë, se sa regulon, sepse po thuaj se skuadrat vuajnë shumë në këtë aspekt, po të marrin vetëm për largimet që largojnë. Lojtarët. Por ama skugën e more në merkaton e dimrit. Po, në janarë e marrë. Me gjitha të, do flasim për skugën, besoj. Po, do flasim pas taj. Mirë, do të ndalemi pak tek sfida Bylis Kastrioti. Edi, Bylis ka marrë dy fitore të fundit, ka bërë dhe një hap të madhë për mbijetesën. Tani është ngjitur në renditje, ndërkohë që Kastrioti precipiton i fundit. Kush ka potencial më tepër për të rënë nga kategoria? Dhe kush për të mbijetuar? Ky start, më thënë restart, le themi, i Bylisit, dy fitoret, janë e ngrojnë shumë, më thënë, sepse është, jo vetëm që është ngjitur në renditje dhe kalon për momentin atë zonën e ftohtë, por ndoshta edhe ardhja e trajnerit të ri ka dhënë një impuls goxha të mirë skuadrës dhe ka marrë një frym tjetër. Ndoshta cilësitë aty kanë qenë, sepse është përmendur edhe këtu në studio që Bylsi ka cilësi. Ndoshta ai tash i ka arritur të mobilizoj gjithë lojtarët, të japi shkëndijen që duhet dhe ka arritur fitore minimale, po me shumë vlera, do të them. Kështu që unë e shoh Bylisin pak më sepse te Kastrioti edhe pak lëvizje në merkato, ndërkohë që Bylisi është edhe është përforcuar. Kështu që e shoh më të favorizuar për të mbijetuar. Do të pyesja pak Mehmetin si trajner, a mendon dhe ti, sepse e përmendi pak Edi për punën e trajnerit, a mendon se ishte dora e trajnerit shensoj që është ndjerë në këto momentet e Bylisi, pra ka patur skuadër dhe tani ka moralin pak më mirë, apo ndoshta kishte diçka tjetër që nuk shkonte? Unë mendoj që kur ka ndrime trajnerë, shpesher ndrimi trajnerë t'jep atë impulsin pozitiv dhe kemi gjithmonë rezultate pozitive të fillimit, sepse mendoj që lojtarët mësohen me trajnerin, me udhëzimet e tij, pra me trajnerin Bellaj, sepse edhe me Bellajn ata kanë bërë ndeshje shumë të mira, kanë element shumë të mirë, por kur ndrohen trajnerët, shpesh herë ka rezultate pozitive, sepse lojtarët japin maksimumi dhe duhet të tregojnë vlerat e tyre për trajnerin dhe të zënë një vend formacion, dhe ndoshta japin 120% për të mbushur mendjen trajnerit për të qenë titullar, dhe besoj se edhe Bylis ka një skuadër mjaft mirë me element mjaft interesant, dhe edhe Bylisi e bën shumë bukur kampionatin, duke filluar që nga Kastrioti, që është një kockë e fortë, edhe pse është në këto pozita, besoj se do të jetë një gardë. Pra, ka ditë Kastrioti mori barazim Partizanit, kështu që... Pra, ndaj po e them dhe unë që është një skuadër, apo një kampionat me diferenca shumë të vogla. Shumë pak diferenca ka, mendoj, të kaqja e parë e skuadrave që kryesojnë kampionatin, pjesa tjetër pastaj ka shumë pak diferenca. Skuadër shumë fluide është edhe Erzeni i Shihakut që të kënaqë edhe mënyrën se si interpreton lojën, element shumë të mirë që ta marrim edhe për faktin që mënyrën se si organizuan, kanë hedhur të gjitha parimet e anës profesionale, të grumbullohesh vetëm 2 javë dhe të bësh këtë paraqitje është vërtet meritojnë vlera edhe stafi por dhe lojtarët sepse kanë formuar një kimi dhe një grup të jashtëzakonshëm. Mirë, ne do të shkojmë pak në publicitet tani dhe do të rikthehemi në studio për të diskutuar për të treja sfidat e mbetura të ditës së nesërme.
Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim tani për ndeshjet e ditës së hënë, të cilat mund të ndikojnë drejt për drejt në renditje. Por fillimisht do të ndjekim një insert për të gjitha sfidat dhe më pas do të rikthehemi për të diskutuar në studio. Java e parë e fazës së tretë e kategorisë superiore do të përfundoj me 3 ndeshjet e ditës së hënë. Partizani pret Ignatjen në stadiumin e vet dhe është mundësia më e mirë për t'u rehabilituar dhe për t'u afruar me Tiranën kryesuese. Të kuq kanë marrë vetëm një pikë gjatë janarit dhe presioni është rritur shumë, si te futbollistët, ashtu edhe te stafi teknik me në krye trajnerin Kolela. Por tekniku italian pohoi në konferencën përshtyp se nuk dihet nën presion dhe ekipi më keq se kaq nuk mund të bëj. Se sofrisi la presione dovrei cambiare lavoro. Nëse ndjen presionin, më mirë të ndërrosh profesion. Natyrisht nuk kemi bërë mirë gjatë ndeshjeve të fundit dhe më keq se kaq nuk mund të shkoj. Ka pasur lëvizje në ekip, por gjërat besoj se do përmirësohen, duke filluar nga ndeshja e radhës. Jam besimplot që do të bëjmë një paraqitje shumë më të mirë dhe shpresoj të marrim edhe rezultat. Në kaun tjetër, edhe tek Ignatja ndihet jo pak presioni. Rogozhina si tundan me trajnerin Shpëtim Duro dhe rikthyen e lirë Tetovën. Një bast i madh këy drejtuesve Rogozhinas, që bën këtë lëvizje 48 orë para sfidës me Partizanin. Edhe Vllaznia kërkon të lërë pas humbin e fundit në Ballsh. Nuk do të jetë lehtë për Shkodranën, pasi sërish do të përballen në transfer, kësaj herë me Erzenin, që u ka sjell jo pak probleme skuadrave pretendente. Trajneri Mirel Josa apoi se Vllaznia ka vlerësuar çdo ndeshje, pavarësisht se nuk ka marrë ndonjëherë më të mirën. Edhe ndaj Erzenit, ai kërkoi të njëjtin impenjim. Nuk është problemi se s'ka fituar Vllaznia këtë ndeshje dhe do shkojë nesër të fitojë. Ne çdo ndeshje kemi përgatitur për ta fituar ndeshjen. Qoftë moralist, qoftë taktikisht, kështu që do shkojmë, bëjmë një ndeshje kampionati e cila në jep përparësi shumë për të pa për para, për lartë. Jo pa interes është edhe sfida Laçit e Uta. Të dy ekipet vinë pas fitoreve përkatëse dhe një tre pikësh do të shtonte Oreksin për të dyja palët, ndaj pritet një ndeshje e luftuar. Barazimi në këtë sfidë pak do të shërbente. Mirë, do të nisim fillimisht me skuadrën e Partizanit, e cilë ka hasur shumë vështirësi në këtë fillim viti. Ndodhen në një moment shumë të vështirë, nuk njohin fitore me vitin 2023, kanë marrë vetëm një barazim dhe dy humbje, gjithashtu kanë dorëzuar krejon të skuadra e Tiranës. Por, pa diskutim që në sfidën ndaj Egnatias do të kërkojnë vetëm 3 pikët. Mehmeti, prisin një ecuri të tillë të skuadrës së Partizanit pas fitores në derbit se duket sikur i kanë bërë llogarit gabim këtë vit? Mendoj jo vetëm në këtë situatë, por edhe më përpara Partizani ka pas oscilacione në rezultate, por më shqetëson dhe vetë fakti i mënyra e lojës dhe pësimi i shumë golave, sepse një skuadër që pretendon titullin duhet jetë shumë e kujdeshme, shumë e ekuilibruar. Pikërisht, janë mbrojtja e tretë më e keqe e kampionatit. A mendon se është mbrojtja e Partizanit pika më e dobët e tyre? Po të flasim në aspektin profesional, nuk është vetëm reparti mbrojtjes, po skuadra si skuadrë mbrojtje. Pra, duke pasur parasysh që Partizanin besoi në historinë e vet, nuk e besoi se ka edhe kur ka qenë në momentet më të vështira që ka rënë në kategorinë e dytë, nuk ka pasur këto psime golash, këtë gjendje nga ana. Është mbajtur gjithmonë Partizani për mbrojtjen. Ka qenë sepse është një skuadër me potencial që gjatë gjithë kohës ka kërkuar ta dominojë dhe ti api ritmin lojës, pra dhe ta dominoj duke i dhënë ritmin lojës kundërshtarit, duke bërë pressing lart dhe duke sulmuar, dhe kjo është një nga mënyra dhe filozofia e këtij klubi, pra futbolli vrrushëm dhe me mentalitet fituesi. Dhe kjo besoj që duhet patjetër që të shikoj trajneri sugjerimin që mund t'i japim në aspektin mbrojtjes pra skuadra në fazën defensive, por më shqetëson edhe fakti se edhe realizime nuk është se ka realizuar shumë, se shikojmë Tiranën që ka goxha edhe Vllaznia shumë më tepër. Edi, jo vetëm kaq, por tashmë duhet të bëjnë llogaritë edhe pa Bitrin, liderin e skuadrës, kapitenin. Si mund të lejojnë që të largohet një lojtar i tillë në mes të sezonit, duke qenë se sulojnë dhe titullin kampion, dhe është lider i mbrojtjes, pra pa diskutim ishte një nga më të mirët aty në katërshën që ato kishin gjithnjë. Unë nuk e di si mund të bëjnë llogarit brenda kampit kuq, domethënë, po brenda kampit Partizanit, po sepse nuk është se u largua Bitri për një vlerë të lartë, 150.000 euro.
Ndoshta mund t'i përfundonte kontrata në fund të sezonit, por dhe mund të rinovonte. Janë më mirë se sa fare në mbas 6 muajve, ndoshta edhe llogaritë të tilla bëhen. Por unë mendoj që nëse ti mendon që ta shesësh, ti duhet të kesh të paktën një zëvendësues ose ta kesh piketuar, sepse nuk është se ka përfunduar merkatoja. Pra këto akoma se kanë gjetur ndoshta. Dhe kjo është problem. Ndërkohë që ndeshjet kalendari ka qenë shumë i ngjeshur. Pra, nëse ti ke vendosur që ta shesësh, okay, ke menduar që të përfitosh nga ana ekonomike, por ti duhet të kesh gati zëvendësuesin ose paktën ndoshta jo në nivelin e bitit, por që të ishte i përafërt. Dhe kjo pastaj sjell edhe këto mungesa që më njëherë është detyruar të arnoj formacionin. Dhe nuk mund të vi rezultati edhe qoftë edhe lojtarë të rijat, mund të kenë shumë potencial, por ti s'mund ma marrësh më të mirën brenda 2-3 ndeshjeve. Dhe ndoshta kjo është strategjia vetme e gabuar, jo shitja, por si thua zëvendësuesi, se po e krahasoj me Tiranën në rastin e Xhixhës. Largon Xhixhën, merr Abazajn, largon një lojtar tjetër, merr Lushjen. Pra, largon Kollakun dhe mori Lushjen. Pra, kishin si thua kokë për kokë i gjetje elementet. Ndoshta ata mund të çedojnë, por paktën nga ana e cilëteteve që kanë, lojtar për lojtar, i kanë bërë mirë balancat. Ndoshta te Partizani nuk është bërë kjo. Ndoshta kanë ndikuar. Përveç sulmit që përmendi dhe Mehmeti, edhe mbrojtjes, problemi më i madh është edhe te porta. Kanë dy portierë, Recepin, Hoxhën, si po menaxhohet kjo situata, nuk dihet nëse po menaxhohet mirë apo jo. Her luan Recepi, në sfidën ndaj Teutës luajti Hoxha, sepse për herë të së vërtetës nuk dukej sikur kishte faj Alban Hoxha në dy golet e psuar, një 11 metrash dhe një gol që mund të ishte evituar nga tre mbrojtësi që ishin përpara kundërshtarit. Mendoj që Albani kapiteni nuk është trajtuar mirë në këtë rast, që nga fillimi i sezonit. Na ndikon kjo gjë në dhomat e zhveshjes. Patjetër që ndikon, sepse Albani është kapiteni, nuk është lider i për kaq vite i Partizanit, është shpallur kampion. Pra, ndikon në çdo qelizë të ekipit. Jo më Albani, që Albani është e ka treguar edhe me paraqitjen e vet, jo vetëm në ekipin e Partizanit, por edhe në kombëtare kur është thirrur. Pra, mendoj që duhet të ketë pak më shumë respekt. Kuptohet, do ndrohen breza, do ndrohen portierë, do ndrohen lojtarë, sepse klubi është sipër çdo lloj lojtari, çdo lloj kapiteni, shkojnë e vinë, por kur krijohen disa lider të tillë, disa ikona të klubit, duhet të ketë më shumë respekt. Mehmeti, një çështje shumë delikate është dhe kjo e Skukës. Tani rreth tij ka shumë hipoteza, zëra. Fakt është që ju i dhatë shansin të luante te Partizani. Pikë së pari, a ishte sugjerim nga ana juaj që Skuka të vinte te Partizani, se ditët e fundit të gjithë sikur po mundohen të marrin mbi supe atë afrimin e Skukës te Partizani që erdhi nga ne, u bë nga ne? Atëherë duhet të theksoj që institucioni i trajnerit është shumë i vështirë, ka një presion të jashtëzakonshëm sepse është direkt tek rezultati dhe gjithmonë në momentin që skuadra nuk ka rezultate të mira apo kemi një humbje, gjithmonë fajsohet trajneri. Dhe kur kemi një arritje si është specifike rasti Skukës, sepse Skuka ishte rasti i parë që aktivizoi me Dinamon në Super League dhe nuk mendoj që u trajtua ashtu siç duhej, përsa i përket në aspektin profesional, unë e shikoja, unë e kam kërkuar edhe kur kam qenë nga Partizani B për t'i shërbyer, për t'a rritur dhe për t'a çuar ke ekipi parë, nuk mund thua sepse ishte në kontrat me Korabin, dhe e shikoja që vendosejnë linjat ansore, por Skuka është tipik nënsh, si që unë e mora, me bindjen e plot, kemi diskutuar me drejtorin atëhersh, drejtorin Olsin, dhe kemi diskutuar, kemi shkëmbyer mesazhe, kam thënë është i lirë, po tani tha, si mendon, është lojtar i talentuar, i thash, dhe besoj se do të na bëj shumë punë. Dhe në momentin që ka ardhur, ka qenë goxha nën presion psikologjik, jam munduar jo vetëm në aspektin tekniko-taktik, por dhe në aspektin psikologjik, kam diskutuar shumë me Xhulion, dhe jam shumë krenar që a i ka arritur të bëj kontratën e jetës sepse e meriton, është djalë shumë i talentuar. Thjesht një trajner duhet t'i marrë maksimumin kur shikon lojtar kaq talentuar dhe t'i pozicionoj aty ku i merr më të mirën. Unë e shikoja që vuante shumë tek Dinamo,
e përshtata në një moment jashtëzakonisht delikat, sepse në momentin që e mora Partizanin, me thënë drejtën ishte në vështirësi të jashtëzakonshme, ishim të katërt nga fundi, dhe të marrësh Skukën, një lojtar që ishte i pavlefshëm tek Dinamo dhe ta vesh në formacion, që ndeshin e parë, që ndoshta ndeshin e parë me Rogozhinën, me Gnatian, qofse nuk do të kishim pasur rezultat pozitiv, gjithë ngarkesa do ishte tek unë dhe tek Giulio. Megjithatë edhe më mbrapa mbas 3-4 ndeshjes ai nuk është se kishte atë pritshmërinë që të gjithë prisnim, unë i dhash besimin gjatë gjithë kohës dhe mendoj që dhe jam shumë mirënjohës si presidentit Demi, por edhe klubit Partizani që më dhan mundësinë të jem pjesë e suksesit, sepse unë kam vite që jam pjesë e suksesit të Partizanit, kur edhe në momentet që kemi dalë kampion, por edhe në këtë rast bëra një, mendoj që një kontribut të vogël që arrita ta çoj Partizanin në Kupat e Evropës dhe besoj se edhe presidenti Demi meriton që nga një lojtar si Skuka të bënte këtë shitje, sepse ka vite që me që jemi të shitje. Çfarë do të thotë që klubi të shes një lojtar në këtë shifër, pra 1.4 milion euro dhe për më tepër të mbash edhe 20% të kartonit? Kjo është me benefit për skuadrën, sepse po të shikojmë ka vite presidenti që, jo vetëm presidenti Demi, po gjithë presidentet shqiptar dhe është një nga faktorët kryesor dhe shumë pozitive që të filloj kampionati shqiptar dhe është një nga promotorët që shpresojmë që lojtarët që largohen ka kampionati shqiptar të bëjnë mirë atje, mos të kthehen më këtu, sepse atëherë fillojnë dhe rregullojnë dhe presidentët balancat ekonomik, sepse po të mendosh që 10 vite që ti vetëm shpenzon dhe asnjë po thuaj se nuk ke prurje, pra, është shumë e vështirë që të mbijetosh dhe nuk ke mundësi, siç e shikojmë edhe Partizani, pavarësisht se largoi Skukën dhe bëri shumë mirë, por arriti që të marrë një sulmues me mjaft cilësi shumë të mira që shpresoj që ta zëvendësoj siç është mba. Pra, kur ti ke gjendje ekonomike, kur ti ke gjendje ekonomike, jo se Partizani se ka pasur, se gjithmonë ka pasur, por je më dorëlëshuar. Gjithë ata funksionon më tepër kjo shit bler, pra largo, merr, edhe po, përfiton, edhe do harxhose. Ja, këtë sulmuesin që kanë marrë sot, Christian Mba, një sulmues që ka luetur me 389 Kosove, kanë blerë për një shifër të paktën kështu përfitet në media, 180.000 euro, në 18 ndeshje ka shënuar 10 gola, ka dhënë 5 asist, a mund të zëvëndsoj Skukën diku me shifrat e Skukës janë pak a shumë? Mendoj, kjo është për të parë, sepse duhet dim se a do përshtatet, apo nuk do përshtatet, varet mënyra e lojës së Partizanit, niveli kampionatit kosovar me Superligën tonë, pastaj Skuka kishte vlera tjera. Por për këtë që ju më bët pytje më për para, shpesh herë trajnjeri merë gjithmonë faturën e kur ka dështimin dhe kurse drejtorët menaxherë marrin gjithmonë vlerat kur shitet një lojtar. Pra gjithmonë menaxherë dhe drejtorët që e shikojnë futbolin nga jashtë e kanë shumë të thjesht dhe marrin vlerat e tyre e bëra una po e bëra ti. Gjithmonë trajnjeri është ai që punon në teren me lojtarin, me emocionet e ti, me ngarkesat e ti, sepse edhe Giulio ka pas problemet e ti, por jo vetëm unë si person, por i gjithë staf, i gjithë klubi Partizani, duhet kuptojmë që është edhe një vlerë e shtuar që pati fatin Giulio që të luan të ke Partizani, sepse fanella e Partizani ta mundëson. Ta dhe këtaren, ta është larguar dhe të mesit, dhe të qka koma më e mirë. Patjetër që po, sepse ne jemi kalimtarë, si trajnerët dhe lojtarët, kurse stema e Partizanit dhe shumë skuadrave me vlerë në kampionatin tonë është gjithmonë mbetet aty. Edi, sa ndikon kjo humbja e Tiranës, a është ky shansi ideal për Partizanin për të rikthyer edhe një herë në garë? Do të kemi përballë Gnatian të hënën, për fat keq nuk do të kemi trajnerin Shpëtim Durrën kundër Partizanit, e shkarkuan me një SMS. Si mund të ndodhë kjo? A mund të largohet një trajner i tillë me kaq shumë potencial dhe me kaj shumë nuk di karrierë të madhe në supe, të largohet në këtë formë, pra në këtë mënyrë? Kjo është gangrena e përvitshme në futbolin shqiptar. Nuk i besojnë një projekti. Tani e përmendi që në fillim të misionin që tha nuk, pse ishte Skënderbeu që este Radhazi, sepse nuk i besojnë një projekti, ose vjen me një, ti mund mos marrësh frutin për
gjysmë sezoni apo për një sezon, por duhet të guxosh, duhet të presësh për të parë produktin final që mund të jetë edhe shumë më lart se sa dalja në Evropë. Për shembull, të kesh një trajnim me filozofi që Duro e kishte, faktikisht e ka, por nuk e di si janë balansat, bëhen mund të kenë edhe problemet e tyre, pra duhet të jesh edhe afër klubit për të kuptuar më shumë. Një shoh lëvizje të papjekura. Dhe kryesisht të skuadrat e vogla i bëjnë shpesh. Nuk ndodh. Ne po themi në opinioni sportiv apo gazetar pritni ndoshta ndonjë tërheqje veshje në thojza për trajnerin Kolera, ndërkohë që shkarkohet Duro në humbjen e parë që i ndodhi në shtëpi. Ishte realisht shumë e çuditshme. Ndërkohë Kolelës i ndodh që të mundet nga Vllaznia, të mundet edhe nga Teuta në shtëpi. Mos shkojmë një shumë si një barazim me ato, dhe kur vjen fundi, thjesht, thot, nuk kam presion, nuk kam, edhe me një batut, më thënë njëri ju i batutave, po kjo nuk është zgjidhje, për mua, nuk është zgjidhje që mundohet të pakt me këtë batutën e sotme që thot, nuk ka më keq. Partizani nuk është se ka ardhur për më keq, Partizani është pretendent për titull, nuk mund të thot një trajner i pjekur, pavarësisht se është italian, apo vjen nga një shkollë dhe ka 33 vite në shpinë me Garia. Kolela shpreu dhe që nuk ka më keq. Nuk është se është keq. Partizani e kishte mbrojtur kampionatin. Problemi është a do bësh mirë? Po nëse merr kampionatin japim dorë, japim secilit merito, po flasim në këto momente. Them nuk mund të thuash ti, do të zgjedhësh dhe fjalët do të zgjedhësh. Jo thjesht bësh batuta, sepse Partizani nuk është ekip batutash. Partizani është pretendent për titull. Ti ta kanë dhënë për ta shpallur kampion. Dhe nëse ti merr 19 pikë në fazën e parë dhe merr 11 pikë në fazën e dytë, pastaj thosh luajtë mirë, thotë në mbrojtje, por nuk patëm fat. Të doja dhe një parashikim nga të dy për sfidën e nesërme. Tani. Mendoj që edhe Ignati është një skuadër me mjaft cilësi dhe është e paparashikueshme. Unë gjykoj me zemër, do fitoj Partizani. Edi, ti se gjykon. Unë them që do dali barazim. Barazim. Mirë, Edi, ne e mbajmë kështu për ta gjetur ndeshjet. Mirë, do të kalojmë tani tek një tjetër sfidë e rëndësishme, siç është ajo Erzeni Vllaznia, një ndeshje që në letër është mes të barabartësh, janë shumë afër në tabelën e klasifikimit, por që në fush pa diskutim ndajnë objektiva të ndryshëm, një është për titull, një është për ndoshta për kupat e Evropës. Mehmeti, nëse nuk do të ishte për atë humbje ndaj Bylisit, sot do të flisnim ndryshe për Vllaznin. Pse kanë kaq të vështirë ekipet e mëdha të ruajnë vazhdimsin pa diskutim apo është konkurrencë fort në kampionat aktualisht? Po i rikthehemi bisedës që filluam, pra ndryshimet e shpeshta në skuadër, sidomos në element. Unë mendoj që nuk mund ta paragjykojmë për një sfidë një skuadër, sepse edhe ndeshjet kanë qenë shumë të afër me njëra tjetrën, por unë e shikoj një potencial Vllaznin të mundshëm, nëse do ti të menaxhoj shumë mirë i gjithë stafi apo i gjithë klubi euforinë. Vllaznia vuan euforin dhe sidomos në momentet kur ajo është bën 2-3 rezultate shumë të mira, aty është momenti më kyç për të ulur euforin dhe për të qenë me këmbë tokë, sepse Vllaznia ka mjaft cilësor me lojtar mjaft cilësor që besoj se e vën në të njëjtën nivel me Tiranën dhe Partizanin për të fituar titullin. Edi, nuk e kam poshtur asnjëherë Vllaznia Erzenin këtë sezon, nuk ka asnjë vlerë në futbollin shqiptar apo tradita, pse vjen kjo? I ka marrë 4 pikë Erzeni Vllaznis deri tani në dy fazat e para. Erzeni u ka marrë dhe skuadrave të tjera pretendente. Po, Partizani, Tiranës. Nuk është më çudi. Kështu që edhe i ka ndodhur Vllaznis, i ka marrë fitore Tiranës, Partizanit, kështu që nuk është më çudi, edhe mund ta mundi edhe prap. Dhe kjo nuk do thotë që e ka me Vllaznin. Erzeni po bën punën e vet, po bën shumë mirë punën e vet. Faktikisht Vllaznia për ta vazhduar pak atë të fundit të tanit, në bazë nuk luajti aq keq. Do të thënë për hir të vërtetës, ndoshta nuk mori rezultat në vazhdimsinë e rezultateve, por në lojë ishte mirë. Duhet presim edhe ndoshta edhe shpërthimin e balit. Falet që do të ndërpres edhe për Vllaznin, do të thoni, më fal.
Vllaznia ka edhe shumë element që ka pasur probleme me dëmtimet, se po të marrim element siç është Latifi apo dy qendrat e mbrojtjes, Vllaznia do të ishte shumë më lart se sa që e shikojmë tani sin lojë dhe në rezultate, sepse një nga faktorët kryesorë që edhe Vllaznia ka këto oscilacionet në performancë është edhe mungesat e shumta që ka pasur. I është dashur trajneri Tiosa që të improvisojë pozicione lojtarësh, është edhe një humbje shumë e madhe siç është Latifi dhe dy qendrat e mbrojtjes siç është Bulatinovic edhe Juric, të dy lojtarë shumë të mirë që bëjnë boshtin e skuadrës. Pastaj ato do vi edhe forma e mirë e Balet, e kupton, se ai po përshtatet, nuk më në momentin që ai do filloj shpërthimin e vet, shënoi gola, do vinë dhe në momentin që pritej që me atë afrimin e Balet Vllaznia të ishte e pandalshme, ndodh e kundërta, a e prish kjo gjë balancat brenda grupit për këtë lloj afrimash? Jo, se nuk është se u fut erdhi Bale dhe do ndryshonte çdo gjë si me magji. Pastaj Bale ka luajtur si zëvendësues, nuk mund të ndryshoj, nuk ka shkopin magjik, ndryshoj rrjedhën e një ndeshje në pak minuta ose me një shpërthim, pavarësisht cilësive që ka. Duhet parë në vazhdimësi, duhet parë jo vetëm Bale në vazhdimësi, por edhe Vllaznia. Mehmeti është pak i çuditshëm ky janari. Të gjithë prisnin që Adili të shkonte te Vllaznia, pra të rikthej ose të shkonte te një nga dy skuadrat e kryeqytetit, të cilat kanë qenë të dyja të interesuara për shërbimet e mbrojtësit, por përfundoi në ballsh. Surprizat e merkatos janë gjithmonë duke pas parasysh që jemi edhe në janar dhe është e vërtet ajo që thoni ju, të dyja skuadrat, si Vllaznia dhe Partizani kërkojnë dhe kanë probleme në qendrat e mbrojtjes dhe ai ka bërë zgjedhjen, ashtu është ndjer më mirë, pastaj këtu është edhe pjesa që futen dhe menaxherët dhe kjo është edhe i çike vështirë pastaj për të kuptuar, është një pjesë. Ditët e sotme duhet i plotësosh lojtarët dhe kushtet financiare se patjetër pastaj... që po besoj se Vllaznia dhe Partizani besoj se në këtë aspekt nuk çedojnë. Por, është zgjedhje e vetë lojtarit, apo nuk e di si kanë rrjedhur ngjarjet përsa i përket mënyrës se si kanë komunikuar apo janë përshtatur dot me kërkesat e njëri tjetrit. Edi, si shef Vllaznin në raport me dy ekipet e kryeqytetit, a mendon se mund t'i hap punë garën për titull? Patjetër, skuadrat janë aty, po mjafton t'i hedhësh një sy renditjes. Vllaznia bëri mirë, u afrua, domethënë shkurtoi goxha distancë dhe është aty. Por duhet ta kaloj të Erzenin, po nuk e kaloj, më thënë, do ta ketë vështirë, sepse ndoshta edhe Partizani ndoshta merren pikët maksimale dhe tani është bëhet fillon faza më intensive. Pra faza e tretë zakonisht ajo shkëputja, dhe tani ndarja midis krijon ato e ndjekun skuadra që do luftojnë për titull dhe skuadra që do luftojnë për objektiva të tjerë. Dhe Vllaznia nëse arrin të qëndrojë edhe 3, 4 edhe 5 pika afër krejt, ndoshta mund ta bëjë diferencën. Ka bërë mirë ndeshje direkte, por i duhet me këto skuadra të vogla, po nuk janë më të vogla, as Erzenia, as Egnatia, që i përmenda apo Bylysa dhe Kastrioti, të gjithë marrin pikë, të gjithë marrin pikë. Nuk janë më, tani janë të barabartë. Kështu që duhet qëndrojë aty. Po qëndrojë afër, ndoshta mund të tentojnë fundet dhe të marrë për titullin. Sfida tjetër e kësaj jave, Mehmeti, është Laçi Teuta, e çuditshme në dukje, mund të themi. Në letër është përballje direkte për mbietesën. Ju e shihni të tillë apo? Siç e fiksohet edhe juve, siç është për mbietesën, unë mendoj që është edhe për Europën. Sepse po ta shikojmë, Laçi është 23 pikë, 6 pikë nga Vllaznia. Dhe po ta shikojmë, kjo është e bukur e këtij kampionati, sepse me një humbje që bën një skuadër, fillojmë dhe ne aludojmë, jo është në krizë, jo po shkon drejt rënjes. Kështu që është i paparashikueshëm dhe çdo pikë dhe çdo fitore në këtë situatë të kampionatit është vlerë shtuar dhe kush ka më tepër vazhdimësi dhe sidomos atë që theksoi dhe Edi, skuadrat në këtë fazë që fillon kampionati, sidomos është marsi, janë skuadrat që do bëjnë diferencë dhe kush staf ditë menaxhoj mënyrën se si e stërvit skuadrën, rotacionin që ka në rozën e saj, pra se si ajo ditë ndaj nga arkesat në aspektin fizik, por edhe profesional në aspektin tekniko-taktik, sepse kemi kampionat të ngjeshur shumë dhe është ai piku ku skuadrat fillojnë edhe rënjen fizike, por duhet dishti mbash në aspektin fizik, por edhe në aspektin psikologjik, sepse është një nga momentet më të vështira të kampionatit dhe aty duket një skuadrë që do të bëjë diferencë dhe mendoj që është një nga pikat kyçe të kjo fazë. Duke parë tabelën aktualisht, kush mendon se shpallet kampion? Kush mund të bjerë
nga kategoria dhe kush mund shkojnë në Europë? Atë që kush mund pjek nga kategoria nuk ta them dot, por dëshirën do të isha që të fitonte Partizani, por njëra nga këto treja, Partizani, Vllaznia dhe Tirana. Deri në fund do të luaj. Deri në fund mendoj se nuk do ketë shumë diferenca, mund të kemi edhe surpriza. Edi, si është? Unë jam shok Tirana me një hap më shumë ka shi edhe për t'i bërë pak oponent stane që është në Partizani. Ti si as tifoz i Tirana. Por thash për oponent dhe shok një ka një marsh më tepër, ka një krijon pak ka më shumë ekuilibër dhe ka më shumë personalitet në skuadër. Kurse do vuaj, mendoj shumë që do vuaj shumë Kastrioti. Për skuadrat e tjera jam e kam të vështirë të parashikoj edhe unë. Përveç Kastriotit, jo se është në fund renditjes, po sikur nuk është më ai Kastrioti që zhvilloi në fazën e parë. Mirë, ne kemi ardhur në fund të Sport News edhe për mbrëmjen e sotme. Unë dua t'ju falenderoj pa diskutimi ju për vëmendjen, dua të falenderoj të ftuarit në studion, Dretan Mehmetin, Eduard Ilnicën, por gjithashtu dhe zotin Gjici. Ne do të shihemi ditën e nesërme së bashku me Sport News në orën 17:30. Deri atëherë, bashkëmirëpafshim.